Udhëheqës institucionale partiak kanë bërë homazhe te varrezat e viktimave në studime të vushtrisë. Presidenti i Kosovës, Sevjosa Osmani, ka përkujtuar sot 23 vjetorin e masakrës në studime të vushtrisë. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, tha se vushtria akoma rënkon nga pikëllimi këtij tmerri që përjetuan. Ndërkaq kreu i partisë më të madhe opozitare në vend, PDK-s, Memli Kresniqi, tha se në vend që kriminelet e kësaj masakre të vijnë në bankën e të akuzuarve, fatkeqësisht aty janë ulur ata që çliruan vendin, udhëheqësit e lartë të UÇK-s. Kryeministri Albin Kurti për 116 të vrarët në masakrën e studimes në Vushtri, tha se pikëllimi mbetet i madh në këtë vend. Vushtria e ka vuajtur e humbur shumë gjatë luftës. Ka psuar shumë dhimbje. Ende ka shumë pikëllim. Duke nisur nga masakrimet në Reznik, vrasjet në Kunavik, plagosit e rënda të Grabanicëve, maltretimet në burgun e Smërkovnicës, masakrim në familjes së Selatin Gërgjaliut e derit e masakra studimit të cilën e kujtojmë sot. Kush e ka përjetuar luftën fizikisht nga këtu, i kujtohet se ka prilli i vitit 1999, qytetarët e Vushtris po zhvendoseshin sepse po dëboshin. Kurti foli edhe për rrëfimin e dëshmitarit Idris Popova, i cili ka treguar se serbët kanë tentuar të kthehen dhe t'i marrin kufomat, por fal pjestarve të UÇK-s, ata nuk kanë mundur. E ajo që rëndon edhe më tepër është se sot, 23 vjet pas luftës, ende nuk ka asnjë vendim gjykate që dënon dikë për këtë masakër. Asnjë hetim që ka prodhuar rezultat nga prokuroria speciale. Vetëm heshtje. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi tha se dhimbja po rritet, pasi drejtësia akoma nuk ka arritur për këta familjar, e fatkeqësia është se çlirimtarët gjenden në bankën e të akuzuarve. Sepse përkundër që vitet po kalojnë dhe janë bërë 23 vjet nga dita e kësaj masakre, dhëmbja po shkon duke u rritur. Mbi të gjitha, për faktin që edhe sot e kësaj dite, martirët e studimes nuk e kanë gjetur drejtësinë që meritojnë. E ironia është se sot në bankën e të akuzuarve qëndrojnë çlirimtarët e vendit tonë. Qëndrojnë themelusit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe bartësit e projektit të lirisë dhe shtetit Kosovës. Kryetari Komunës së Vushtris, Ferit Idrizi, e cilësoi këtë masakër si njërën nga masakrat më të mëdha që kanë bërë forcat serbe në Kosovë. Kjo listë e gjatë emrave në këtë pjesë këtu ku jemi, shënon themelimin e shtetit e Kosovës, shënon lirinë e Kosovës. Pra, liria e Kosovës është e ujitur me gjakun e dëshmorëve dhe martirëve, të cilët ranë për të mos vdekur kurrë. Deri më sot nuk ka ende asnjë vendim nga gjykata që e dënon këtë masakër.